Sot në Galerinë e Arteve në Tetov është realizuar IPA projekti Ruajtja e Kulturës Unike dhe Shkëmbimi Kulturor në mes Bilishtit dhe Bërvenicës. Në këtë organizim të pranishmit kanë bërë vepra artizanale me qëllim të shkëmbimit të përvojave të tyre, duke shkëmbyer ide mes dy shteteve dhe vendeve ato ku jetojnë. Në këtë organizim i pranishëm ishte edhe kryetari i komunës së Bërvenicës Enver Pajaziti, i cili me këtë rast u shpreh i kënaqur pasi që mundson që këta dy vende në të cilat jetojnë edhe shqiptarë dhe maqedonas në mes veti të ndajnë përvojat e tyre, duke shpresuar që organizimet e këtilla të vazhdojnë edhe në të ardhmen. Kjo është një mundësi e mirë për të zbulu edhe talentet e artizanateve të punëve të cilët kanë bërë të parët tonë, nana tona, gjishe tona, po ja për fatë të mirë që unë sot takoj këtu edhe vajzat të reja që me punën e vetë artizanale tregojnë se këto punime dhe këto vlera nuk janë haruar, por sa do vinë edhe bile edhe ka novitete. Branko Manojlovski, shqiptar nga Reka e Epër, me shprehu emocionet e tia me rastin e vizitës në qytetin e Tetovës, duke uruar që aktivitetet e këtila mos të ndalojnë. Edhe kështu puli për ma shumë të mbam bashku, të afrohemi se bukuria është kur jemi afer, kur jemi bashk, kur sheshim njëri qetrit edhe miremi veshtë. Ndërsa të pranishmit nga Bilishti dhe Bërvenica u shprehen të kënaqur që marrin pjesë në projekte të tilla për të përfaqësuar kulturën e tyre dhe vendin nga vinë ata dhe të njëjtën ta ndajnë me të tjerët. Ndryshe, ky projekt është realizuar në 5 sesione, ku 3 prej tyre janë realizuar në Tetov dhe komunën e Bërvenicës, ndërsa 2 sesione tjera do të realizohen në Bilisht.